Vjene dhe reagimi i par i Enkele Dalibea i sa i takon takimit të shumë përfolur me së Zotit Gazmend Bardhi dhe Bledar Cucit në kryesi, takimi zbuluar nga mediat dhe gazetarët. Dysë qarime që publiku ka nevojt i di lidhur me negociatat sekrete apo marveshet okulte të përfolura në media. Një, partia socialiste duhet të së nëse ka vendosur të bëj pazar për reformën zjedhore. Në media referuar burimeve nga partia socialiste dhe grupi i Sali Berishës, është bërë ditur se ka një dakortësi për të dështuar komisionin e reformën zjedhore në mënyrë që të qështja të kaloj në komisionin e ligjeve, ku socialistët kanë vendimarin me shumit zvotashe, sidomos ku opozitës i mohojt e drejta e vetos. Si garanci që partia socialiste të mos bëj ligjë zjedhore të një anshëm, duke peshkuar vota opozitare. Djetë se ata janë kunder votës e diasporës, votimit elektronik, listave të hapura, një zone elektorale. Nëse kjo është e vërtet, kjo është një pazar në kuris të shqiptarve dhe për interesat të dy individve që duan të mbajnë pengë Shqiprin, Rama dhe Berisha. E dyta, në emër të partiz demokratike, nuk mund të flasë asë një i emëruar apo i dëshiruar i Edi Ramës. Ky është reagimi i Zotit Enkele Dali Bejaj, vetëm pak minuta më parë në rrjetët sociale zyrtare të tijat, lidhur me takimin e shumë përfolur, folur, si shtot i referuar nga burimet të Parti Socialista apo grupimit të Berishës në media, lidhur me një marveshje negociatash që janë duke u zhvilluar mes partisë socialiste të përfajsuar nga kreu i grupit parlamentar uh, Bledar Tshuqi dhe Gazmend Bardhi. Ajo i që duat theksoj dhe se merë një tjetër lojë vlerë e kërë reagimi Ali Beja e ka të bëjmë e rolin që a i ka në Komisionin e Reformës Gjithore. Kujtojmë këtu që një nga kërkesat e grupimit të Partisë Demokratike të Berishës apo Zotit Gazment Bardhi është që emri i ti të zëvëndësohet me atë që ata ndjenjë se kanë si përfajsuesin e tyre që është Zotio Erd Bilyk Bashi. Betët për të parë nëse kjo kërkes e tyre do të pranohet nga ana e mazhorancës dhe Partisë Socialiste, për mbi gjitha, betët për të parë nëse do të pranohet kërkesa tjetër, ku veç zëvëndësimit të enkelejda Bejajt, me Zotin Oert, Bilyk Bashi, gjithashtu një kërkes e negociatave që janë duke u zhvilluar si pas medjave, mbetet edhe ajo e të drejtës për zhvillimin e komisioneve hetimore në një formë normale, ashtu si shdo duhej të zhvilloheshin dhe si që ishin të parashikuara edhe ligjërisht për para se si gjithë shkatë të ndryshon të në dhjetor ku mazhoranca me shumit zvotash ndryshoj dhe mënyrën e krijimit të komisioneve hetimore, tëtë komisione hetimore ka qënë kërkesa e grupimit opozitar mes Bardit edhe Berishës. Nuk ka asë një konfirmim zyrtar qëftë nga partia socialiste, por kryesisht sidomos nga ana e grupimit të rithemelimit, nëse egziston apo jo një takimi tile. Pata shumë të vështirë më erën në Klevis Balinu të merja një konfirmim, por tha që dhe nëse do të kishte të tila takime, nuk do të kishte as gjithë të re pasi ato kërkesa për cilat është duke u përfolur në media, ne i kemi bërë publike edhe më parë. Por, dua të përfitoj nga rasti për të ritheksuar edhe njërë tjetër deklaratën e deputetit të Partisë Demokratikë, Ervin Saliani, kërë u pyet lidhur me qështjen, uh, a je mohoj se gazmet bardhi mund të jetë takuar me eksponent të Parti Socialiste lidur me reformën zjedhore. Tekstualisht a ju shprek shtu, nuk ka asë një takim të pak në djenim time të gjdo përfajsuesi të Partis Demokratike me Ramon. Do të ishte një trahtin dhe interesave të demokratve nëse dikush pa pasur tager përfajsimi mund të bëjë levizje. Por këto janë shashka kur kemi një bashkim të Partis Demokratike, duke mos dashur të besoj se mund të egzistojnë i takimi tilë. Pse të bëjmë me tre bashkryetar, le të bëhet me 33, nuk ka logikë, thotë Seljani, ka dy bashkryetar, a i komision është bipartizan, Rama e ka bërë vetëm me partizanët e vetë, që do të thotë se dy partit më të mëdha, kanë bashkryetarët dhe partit e tjera kanë përfajsuesit e tyre. Këtu fuzë dhe formacionin politik që ka 7 deputet që duhet të ketë përfajsuesit e tyre, por nuk mund të silen si kur janë shumica. Besë kuptohet se këti referojët kërë thotë 7 deputete, grupimit të Zotit Basha. Mirë, kështë e reagimi Zotit Nkelej Dalibejaj, në gjithdo moment që do të ketë informacionet të reja, komente apo diskutime lidhur me takimin e shumë përfolur, po të pa konfirmuar nga të gjithë të gazment bardhit me Bledar Trutqin për negociatat sa i takon Komisionit Reformës Zjedhore dhe Komisioneve të tjera, ne do të ndalemi në vim gjithmonë nëse do ketë zhvillime.